Për nuk ishe si, se për shembull në vetëm edhe në cilat pjesë tjera. Ka qenë një rad po në gjitha pjesë. Ka qenë një radiator 3 gramsh. 3 i ka pas asaj fleta. Edhe ajo dhoma lart sa për dritë, pak një dritë e zbet. E rrethume me grila, nuk ke pas gjasa ti me nuk ke bi pas gjasa me bove të vrasje se s'ke qeni sigur që vdes. Kur më kthyn në dhomë, se më patëm bo me shuk, erdhë Shemsiu dhe tjerë, ka qeni Ramadan Dërmak e tjerë, erdhë në ata shuk të trishtuar, se ata vet ishin ata që i këshim përjetu, po Shemsiu i kishte kryer në Prishtinë. I kishte kryer hetimet në Prishtinë maherët, aj edhe e preste, jo edhe gjykimin e kishte kryer. Edhe gjykimin e kishte kryer, se di. Allah dhe vjetë ka qeni në gjykimin. Vishë mujtë i dënin. E pyta, thash, o Shemsi, thash, po më vjekesh, thash, po, kom klidhë për Shemsi, thash. Ja, tha, si mas shkencës, tha, ma mirë që ke klidhë, tha, së mund është pa klidhë, tha, sepse, tha, klidhë ma ta nëzërë, tha, atë tensionin, tha, e zbrazë tensionin, tha, nuk është ta dopsi për me, nuk janë këto dopsi të ure. Prap, e kishe gojle, a kishë faqë dopsi? Po, une kisha një brengë, që mos nuk isha nivel se në këto udhë rasisht nuk kemi hy, sepse i kishëm regullat e konspiracionit politik. Ka mjaftu që të zinët ajo farë broshure, edhe të dy vjetë që s'të ka zonë për ato, po dy e për pjetë. E aty një mësi, ata që i kanë hartu, do më thonë janë veprimtarë, komtarë, shqiptarë, nuk e di a jashtë a mrena, nuk e di a ka dhe dorë Jusuf Gërvala, a kush, por e di se a jom ka pasra në dorë mu, edhe e kum lezu kështu me kujdes. Bo shtirbe për baluat, se krejt qëlimi i burgosur me politikë shqiptarë, ka qenë që të këputët zingjiri, mos të zxatët zingjiri, se zxatët e zingjirit futeshin shokë në burgë. Dhe të mundan të ajo, për herë, dhe që unë e bune, u likështuva, unë edhe hi një filoni, hi një filoni. A e din kush e kanë zjera emnin tënë? Emnin tim e kanë pasë maherët ata. E kanë pasë maherët? Po, maherët e kanë pasë ata, se unë edhe në klasin zonë si filorës, kom folë për një Shqipëri. Po. Po. Mine drejtori ka qenë një farë dragi në Shqipë, ka qenë një sërbë. Ata sërbë kajtë kanë qenë pëthu e ta e pa të botë ma dhe unë në zonë si i filorës kom qenë, i klasës gjashtë. Po Shqipërime, kusht ka shti nej student, nej, ke qëllimisht me kap të tërkan, po, me gjithë dikon, një dikusht ma. Da, pas taj ka shku e më një ma tje, po nuk më kanë marë, se kom qenë i mitur atëherone. Thatë që kime ndu me bove të vrasje për shkak të dhunës që e ushtronin edhe të ndjenjës që tu ka dhonë pikresht të pjesa e violinës që e përmende. Të pjesa e violinës edhe pas pjesës violinës. Po nuk ishe si, se nuk ishe si, se për shembull në vetëmi ka qenë një radiator, po në gjitha pjesë, ka qenë një radiator 3 gramsh, 3 i ka pas asaj fleta, edhe ajo dhoma lartë sa për dritë, pak një dritë e zbet, e rrethume me grila, nuk ke pas gjasa ti me, nuk ke bi pas gjasa me bove të vrasje, se s'ke qeni sigur që vdesë. I mëshon me kukë që ati radiatori, edhe hapsina për me marë vrap e mi mëshu, me marë vrull, ka qenë shumë e kufizume. Shumë e kufizume ka qenë aty i thoshin një janë për nevoja fiziologike, kibël i thoshin, që ato kanë qenë aty. Cila ka qenë nata ma e të mërshme, se dita ma e të mërshme? Nata ma e të mërshme 17 kër kanë qenë. 17? 17 kër kanë qenë, prej orës 22 deri në orën 24 gatise. Panja përshme. Mangut plus minus. Në më thonë, një orë gjysë, 17 vetë, i kanë silë një njerit vetëm. Po, po, po. Mas të e rastet tjera ka pas pa dërprej, po jo si nata parë. Ka pas.